E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi me mua Tirona Lilin për të komentuar një të vërtet që është bërë shumë virale në përjetet sociale. Videot të postuara në Instagram dhe në TikTok nga reklama e fundit që banorët të shtëpisë të Big Brother VIP Kosova kanë bërë për Piano Parfumin, parfumi i cili është sponsor brenda kësaj shtëpie, ka rezultuar që videoja e lëndrimit, pasi që ka marrë mbi 45.000 lajka, është larguar nga TikToku. Do me thënë, lëndrimi në momentin kur vjen zarfi i bardhë, që banorët të marrin urdhërin për të bërë këtë lloj reklame, lëndrimi i çohet në këmbë dhe jep dorën e Lionës, duke i thënë që e gëzofsh këtë reklam të bukur, i gëzofsh këto 2.000 euro, sepse banorët do merrnin shpërblim ai banori që klikoshte më shumë. Padrejtësia ka ndodhur sepse unë kam rastisur ta shoh videon e lëndrimit. Video e lëndrimit ka patur 45.000 lajka, do me thënë ka qenë me 45.000 lajka që realisht e shpallte fitues lëndrimin të Piano Parfumit, por padrejtësia gjithmonë ka ekzistuar në shoqërinë tonë shqiptare, do me thënë jemi shoqëria më e padrejtë ndonjëherë, dhe ka bërë këtë distancën që lëndrimi do me thënë i është hequr videoja, i është fshirë nga Piano Parfumi, kanë reaguar dhe miqtë të familjarët që ndjehen shumë të shqetësuar se nuk është puna tek 2.000 eurot, por pse t'ia marrin atë të drejtën apo atë respektin që ai e ka marrë nga publiku dhe pse ti mohohet kjo gjë. Sepse ne shqiptarët jemi mësuar, do të thënë njeriu që është i suksesshëm, njeriu që është i Zoti, gjithmonë mundohemi që t'ia vëmë këmbën dhe ta defokusojmë nga gjërat e veta, do të thënë t'i japim vetëm dhimbjen, por gjithsesi familjarët e lëndrimit kanë arritur të bëjnë atë gjë që është dashur të bëhet, kanë reaguar për të.